Arrestohet një nga dy autorët e dyshuar të vrasjes së efektivit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër Dulio Prela, I cili u gjeti ekzekutuar në makinën e tij më 5 dhjetor në autostradën Lezhë-Laç. Ky është Riu Nikol Sherniku, I cili ka rënë në prangat e policisë të shtunën, pas hetimi dhe kërkimit intensiv nga uniformat blu, dy javë pas ngjarjes. Ndërkohë, shpallur në kërkim ndërkombëtar bashkëpunëtor I tij, edhe ai I akuzuar për vrasjen. Sipas policisë shkak për ekzekutimin e 26 vjeçarit Prela, dyshohet të jetë bërë një konflikt I çastit për dritat e makinës. Polici Prela po kthehej nga Shkodra për në Tiranë orët e para të mëngjesit, kur në autostradë ai është bërë me shenjë nga një mjet tjetër që të ndalonte. I ri është kthyer pas duke menduar se personi kishte nevojë për ndihmë, por pas kontaktit me Nikol Sherniqun dhe shokun e tij, këta të fundit e kanë qelluar me pistolet, duke I shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Makina e policit të FNSH-s u gjet në një kanal buzrrugës, ndërkohë që hetuesi sekuestruan kamerat e sigurisë të disa bizneseve për të zbardhur ngjarjen. Deri në përfundim të hetimeve dhe gjetjes së armës së krimi, gjykata e Lezhës ka vendosur për autorët e dyshuar masën e sigurisë të arrest me burg, për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje.